Si do të filloni? Po, ju them drejtën, është një fush edhe një tematik shumë e gjerë. Ne në Gjilan tashmë, si që deni pra prej datës 22 prill, në ditën edhe kur është lansuar karta për komunën e Qelbër dhe të qëndrueshme, kemi filluar kampanjën Green and Clean të pastrimit, me cilën po merremi edhe sot e kësaj dite, dhe do të vazhdojmë deri më pas shor. Për brenda saj, mes tjerash, po trajtojmë çështjen e mbeturinave, pastërtinë e rrugëve, mbjelljen e drujve dekorativ, lirimin e trotuarëve dhe hapësirave për komsort, largimin e deponive ilegale, pastrimin e shkollave dhe ambienteve tjera, e kështu e kështu me radhë. Pra është një lloj vazhdimësia asaj që ne kemi filluar dhe synojmë të realizojmë për gjatë mandatit tonë 4-vjeçar, e që synim kryesor vetës i kemi vu, pra që Gjilani të jetë komuna më e pastër dhe më ekologjike në Kosovë. Çka i ndihmon këtij procesi marrveshja e arritur ndërmjet qeverisë dhe komunave? Marrveshja përveç tjerash përfshin disa fusha, duke filluar me zotimet për klimën e deri tek çështjet e ushqimit, e të prodhimit, e të biodiversitetit e kështu e kështu me radhë. Ndërkaq ajo çfarë ndihmon kjo kartë është do të financojë edhe projekte konkrete nga ana e qeverisë. Me që rast pra dhe komuna do të mund të përfitojnë edhe financiarisht konkretisht për projekte që datë kanë bëjnë me një komunë të gjelur dhe të qëndrueshme. Do të që tash e tutje, prioritet, si të themi, ndoshta edhe i qeverisë qendrore, por edhe i qeverive në nivelin lokal, do tjetë ambienti dhe gjelbrimi? Durisht që po, për shambull një prej edhe premtimeve tona elektorate, dhe prej projekteve konkrete me qka po merim i tash, janë gjepat e gjelbër, pra tash të quaj dura Green Pockets, ku se cili vend banim, se cili lokalitet, se cila lagje e fshat, do të ketë një park të vogël para një numrit caktuar të shtëpive, edhe të njëta do të mund të shfrytëzojnë këtë hapsirë të vogël, po të gjelbër me teren sportiv, në mënyrë që edhe jeta të jetë më mirë, po në të njëjtën kohë dhe të mund të shfrytëzojnë qoftë për lojra për fëmijë, apo edhe vetëm për aktivitetet tjera që mund të paraqiten. Ne në Gjilan po ashtu kemi filluar që të merrem edhe shumë edhe me infrastrukturën, ndërkaq pjesa e parë infrastrukturës si projekte me cilat po merremi tash, e që ka të bëjë me zgjerimin e pjesëve ku kemi ngarkesë të mëdha për hyrje e dalje nga qyteti, kanë bënë me përgatitjet finale për një bulevard të madh sheshi në qytet të Gjilanit, në të cilin synojmë bllokojmë njërën prej rrugëve kryesore të qytetit për të shëndruar atë në hapësirë për komësor, hapësirë gjelbruse kryesisht dhe parking në doksor, me çka do të kontribuojmë edhe zvoglimit të prezencës automjeteve në qytet ose në zonën e parë të qytetit. Me qenë se e përmendet edhe investimet e mundshme nga qeveria, çfarë kupton kjo konkretisht nëse flasim me shifra? Do të ketë ekstra para, ekstra bonuse për komunat pikrisht për këtë çështje, pra për ambientin, për gjelbrimin, në kadrë të marrëveshjes gjithmonë për kartën e komunës së Gjelbërt? Po, sigurisht që po, do të thonë njëra prej pikave për shembull ku përmes nënshkrimit të kartës qeveria mes tjera është dotohet pra që të ofrej edhe dim teknike e financiare për të mbështet projekte që kanë bëjnë me realizimin e objektivat të agendës e gjelbër. Madje kjo është edhe tekstualisht, sipse unë edhe këto edhe lexova në marrëveshje që kemi në shkull sot. Edhe përveç kësaj, po do të ndihmoj edhe ngritjen e kapaciteteve për plotësimin e objektivave që i kemi në shkrull sot. Një prej obligimeve që ne si komuna e kemi, do të thotë është që progresin e arritur edhe përmes platformës digjitale që besoj do të lansohet së shpejti, do të jemi të obliguar që të bëjmë një lloj raportimi për progresin dhe për ecurinë e zbatimit të kësaj marrëveshje. Ndërkohë, zotë Jusene, a e kanë nështru këtë marrëveshje gjitha komunat e Republikës e Kosovës, a e kene informatën edhe a ka pas kritere? Për shembull, çka duhet të plotësoj para prakisht një komunë, komuna juaj në rastin konkret, në mënyrë që t'jeni përfituese të këtyre granteve edhe këtyre ndihmave që vijnë nga qeveria? Me sa unë jam informu, ka qenë kryesisht vullnet i deklaruar për kryetarëve të komunave që sot kanë nënshkru, pra nuk ka pas të bëjë me një lloj kriteriumi, një lloj, si më thonë kështu, para kushti përveç cilit kryetarët e komunave do të mund të bëshin ose komunat mund të bëshin pjesë e kësaj karte, sepse përpjekjet funde janë të qeverisë që ne të jemi pjesë e një agjende të gjelbër, pjesë e një agjende që shëndron qytetet tona në qytete më të jetueshme, ndërkaq prej komunave që kanë nënshkruar sot, me sa unë kam pa, kanë munguar një pjesë shumë e vogël, ndërkaq komunat më të mëdha dhe më të rëndësishme kanë qenë prezente, megjithëse disa prej kryetarëve nuk kanë mundur të vinë siç duket, por gjithsesi ka pas përfaqësues të kryetarëve të komunave më të mëdha të Kosovës, edhe të disa komunave tjera më të vogla dhe janë bërë pjesë e kësaj karte.
A ka kushte komuna që ta implementoj këto politikë të gjelbër pas parasysh faktin që ka shumë ndërtime gjithandej, është vështirë të gjindet një hapësirë për të kriju pashet vogla për cilat jo na treguat më herët? I kreshtu dhe është njëna prej problematika, mendoj që si për komunën e Gjiranit, si për shumë komunat tjera, është në base, nuk du të thëmë dhe është në momenti fundit, por është një prej qasteve kur ne duhet reagojmë, sepse kemi ande mundësin që një pjesë të madhe të hapsirave publike ose të hapsirave tjera që i kemi në dispozicion, të shfrytëzojmë për të përmbushur një pjesë të kritereve të agendës e gjelbër. Në këtë formë, pra të bëjmë qytetet tona më të jetushme, më të gjelbra, më të pastërta e më pak të ndotura. Ndërka që komunat nuk kanë pasur ndonjë kriter të veçantë, që thash më herët, por ka qenë kryesisht vullnet i kryetarëve të komunave që të bashkohen kësaj nisme. Për shembull, ne kemi pasur që në kuadër të kampanjës Green and Clean tani të mbjellim dikon mbi 3000 fidane të dënjëve të ahut. Mirë po, për shkak që kemi arritur thuajse në pjesën më të ngrohtë të vitit, kemi shtyr të njëjtin aktivitet për pjesën e vjeshtës, ku kemi edhe më tepër lagështi, më tepër të rreshura, edhe që mundësia për këta druj që të mbilen e të jenë të sukseshëm është edhe më e madhe në këtë periudhë. Pra jo domosdoshmërisht duhet që vetëm të ndërtojmë parqe apo vetëm të ndërtojmë në zonën e qytetit, megjithëse aty është më e nevojshme, këtu pajtohemi edhe plotësisht, por kjo nuk kupton që për shumë prej komunave gjelbrimi, pyllëzimi mund të ndodhë edhe në zonat ose vise të rurale. Në fakt, do të isajnë pikrish për qështën e pyllëzimit, dhe isha ty pys, pra parashitë dhe pyllëzimi, si me thani, zonave cilat kanë lindinat të mëdhaja, dhe mbjellja e gardheve të ndryshme, rreth rrugës, për shambull, në përlagje, gjithande i qoftë në magistrale, qoftë në rrugë, lokale, pra që të ketë më shumë hapsirë gjelbruse dhe pem, gjithande i, pra kudo që shkallë në për rrugica, të ketë rrethoja të gardheve të gjelbrëta, të dhe ju mure, pa të ndryshoj pa me si me thanë krejtësisht e komunës Gjilani dhe komunat tjera. A pra shite dhe kja pikrisht? Unë pajtojmë plëtsisht e juve, më dhe që këtë duhet tjetë njërë prej synimeve tona, sepse me mbjellën e drojve nuk është që bëjmë shpenzime shumë të mdha, ndërka që ajo që ne arrim është gjelbrimi i qytetit, krimi i hijeve, respektivisht i ullis e temperaturave brenda zonës e qytetit, ndërka që dhe në aspektin vizuel, pra ndryshon edhe pamja e qyteteve tona. Ne në Gjiran tashmë në kuadër të kampanjës Green and Clean kemi mbjellur me qindra druj deri më tani, sidomos në pjesën e parë të qytetit, në zonën e parë urbane të qytetit, kemi mbjellur shumë druj, ndërka që për mes dizajnit urban, një projekt cilin kemi filluar takime tashmë me ekspert të kësaj fushe, po synojmë që në kuadër të organizimit aktual komunal, në kuadër të planifikimeve dhe planeve zhvillimore komunale cilat i kemi, të bëjmë një lloj ridizajnimi të rrugëve, të lagjeve të qytetit, në mënyrë që të mund të maksimizojmë hapësirën e gjelbër, ndërkas të minimizojmë prezencën automjeteve në qytet, po kjo sigurisht donë edhe alternativë dhe ofrim mundësive tjera të transportit, e për këtë jemi duke punuar po ashtu. Për shembull, përmes projektit të bulevardit të madh në qytet që ne po synojmë të bëjmë, kemi dikon 10.000 metra katror hapësirë për ndërtimin e parkingut ndërtoksor, të cilat përkthehen dikon le të themi afërsisht në 300 parkingje, e të cilat po të shfrytëzohen vetëm 10 orë, por gjatë 24 orëve, me 1 euro pagesë për 1 orë pra shfrytëzim, brenda vitit mund të sjellin rreth 1.1 milion euro të hyra për komunën tonë, e të njëjtë synojmë ta realizojmë përmes ndërmarrjeve publike komunale që janë 100% në përsi të komunës. Ta kemi për çka, pra kemi zhvilluar edhe me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, të njëjtë janë të interesuar ose kanë shtyrë gatishmëri që mund të zhvillojmë takime të mëdhtueshme për financimin e një projekti të tillë. Ndërkaq përmes këtyre hyrave, ne po mendojmë dhe besojmë që mund të subvencionojmë edhe transportin urban elektrik pa pagesë për një periudhë caktuar për qytetarët e Gjiranit, në mënyrë që të mund të bëhet më atraktive lëvizja përveç me automjete. Brenda kësaj mande përfshihet edhe ndërtimi i shtigjeve për bicikleta, si dhe çka është më e rëndësishme për binjen time personale, është lirimi i shtigjeve të ecjes përkombësor, të cilat ende vazhdojnë pra të jenë të bllokuara nga automjetet që parkohen në trotuarët e ndryshme. Përveç kësaj, në 15 qershor të këtij viti, pra këtë muaj praktikisht, ne do të mbajmë për herë të parë jashtë kampit Bond Still, Eastern Mayors Conference, një organizim që është bërë gjithmonë nga Kfori Amerikan, ku janë ftuar të gjithë kryetarët e komunave të lindjes, pra të zonës lindore të Kosovës, duke përfshirë ata të komunitetit sërb, e ku përveç tjerash me prezencën e këshilltarëve për ekonomi nga ambasada amerikane dhe nga Bashkimi Evropian, do të diskutojmë për tri tema kryesore: është zhvillimi ekonomik, është menaxhimi mbetërinave si dhe çështjet e arsimit dhe të shëndetësisë. Në këtë formë po mundohemi